23 patrulla policore vërehen çdo ditë në orët e pasdites në rrugët kryesore të Tetovës. Pjesëtarët e policisë të Tetovës gjithnjë janë të vendosur në rrugët më të frekuentuara brenda në qytet, edhe atë në bulevardin Ilindenit, në bulevardin Iliria, në rrugën Industriale. Qytetarët kanë mendime të ndara, disa mendojnë se policia me këto patrulla vetëm mbush arkën e shtetit, kurse ka nga ata që mendojnë se të njëjtat janë për të vendosur më shumë brend në komunikacion. S'është shumë mirë kjo. A mendoni se këto janë për të vendosur rendin komunikacion apo? Janë për të vendosur rendin. Dikuna më shumë komunikacioni është i dendur. Po ja më thënë këto është novitë policajtë që i primi ja ka pripravnisin. Ima dosta mladi me gjunim. Jeden ndërshëm, jeden star trojtë që të vritë mladi që ato. Druga ne së në primit të një shëtë druga, posëm. Mendimi jo në shumë regullë, vetë se duhet pak të vitë kënë kujdejës në basë të regullave, por për atë të arsijes se ma shumë ilëshojnë ato nëzejes e sa ato me dokumente. Ata dhe me dokumente i dënojnë, a nëzejes i lirojnë në të ponojnë si të duhen vetë. Shkjo arsije jeme për policinë. Të atë që i këndalë me shumicë, në të marën rogë, se majerë janë regullë. Ato qirë le të vdesën për hangër bukë. E regullojnë shumë bukurin, shumë mirë. Regullojnë kam pru që të simë të madhë në qytetë. Po, kishte atë gjithsesi këtë mënirën e përdorimit të forcave policore e përdorur që nga vitit 2000. E mas vitit 2000, 2001-shi, filloj edhe ma ashtë për ta filloj këtë. Po pse? Se ki zotëria që i murë në qafë këto njërëzit edhe si mu në soli në malë edhe tash bonin i marveshën në ohër. E tash atë marveshën këto që mundin me zbatu. Por zbatojnë vetëm dhunën ndaj poplit. Për pat keqë ki popull do të aduroj se s'ka me qëfar punët miret ma të qenë. Do të thotë se gjithësësi këta plan programet e gjobave dhe që gjëbohen populata veçarisht shqiptare, gjëbohen nga partit, nuk gjëbohen nga policia dhe kjo polici gjithmonë ka qenë e fliqët edhe dhe tjetë e fliqët. Nga policia e Tetovës arsyetohen se kontrolet e fundit janë për më shumë rentë dhe siguri në qytet. Muajt e fundit, sidomos në qershor, korik, gusht dhe shtator, sektori për punë të brendshme në Tetovë ka përforcuar aktivitetet preventive për më shumë siguri në komunikacion. Qëllimi i këtyre aktiviteteve është që në kohë të zbulohen, mënjanohen dhe sankcionohen kundërvajtje të ndryshme, që i bëjnë vozicit dhe pjesëmarrësit e tjerë në komunikacion, tha Marian Josifovski, zëdhënës i sektorit për punë të brendshme në Tetovë. Sipas policisë, këtë vit gjendja me siguri në komunikacion në Tetovë shënon trend negativ. Gjendja e sigurisë në rrugët e Tetovës këtë vit shënon trend negativ për keqësinë të dukshëm në krahasim me vitin e kaluar. Gjatë 8 muajve të kaluar, numri i të vdekurve në aksidente trafiku është 2 fish më i madh duke krahasuar me vitin e kaluar dhe arrin shifrën e 9 viktimave, kurse vitin e kaluar kishim vetëm 5 viktima në komunikacion. Në këtë periudhë janë regjistruar 38 persona të lënduar, ndërsa është shkaktuar dëm material i madh. Gjatë 8 muajve të kaluar në rajonin e Tetovës janë zbuluar 17.000 vetura të parregullta, gjithsesi 1712 persona të cilët kanë vozitur pa leje për qarkullim, 1680 vetura të paregjistruara, 1174 vozitës fillestar të cilët nuk kanë respektuar kufizimet, 193 vozitës të dehur. Krahas kësaj janë ndaluar 138 vozitës të cilët kanë vozitur shpejt dhe kanë shkaktuar aksidente me pasoja të ndryshme, tha Josifovski. Për shkak të këtyre shifrave, tashmë janë përforcuar kontrollet e policisë para se gjithash në rrugët e Tetovës, sidomos në ato më të frekuentuarat, thonë nga policia e Tetovës. Pra nga njoftojnë se do të vazhdojnë kontrollet edhe gjatë periudhës vijuese, pasi që akoma ka dukuri të pahishme dhe kundërvajtje në rrugët e Tetovës.